Së me ndoj kush në kretë Kosovë, pika në këtore që ka pas më tepër para se une. 3,000-2,000 dollar e ko pas rogën në Amerikë. Toka, ko ka full me pare. Pas kam pritë mi shqiptarët atje. Po. Në të vakt. Në të vakt. E kom pa dikondin me unë gjë në kry që ka kibre, pe në gjoft, ku në dorën qanë. Qanë ta jeme s'ka pas nevoj për kur gjo. Një pa që cigare dhe kretë me pare o ko në mbushme. Si mbretnesh? E, kom jetu si mbretnesh edhe se kom ditë vlerën pares. Se që ka pas nevoj? Që ka pas nevoj, a se kom vesë sa të vynë, ja kom jep. E sot një vetë nevojtare dikush me ndimu. Se jetoj me një penzije, jetoj, e musë mdel, 100 euro musë mdel, asë për një avdit barna me ble. E ka një të ndëzilone? Me motrën e me qikën e motrë, që në bëshpi nuk kam motra për më barnë. Që 20 vjetur në të motrëve, motrë jetë e qëtë që. Isë gjelone që qie? Mirë për më ditë, ju si jeni. Dere dhe knatësi shumë i malë që me të posët për balë. Respekt. Zotit rujt. Që qie me shnetë, mas pari? Duhet me thonë mire, si jom bashkë mirë. Pse si e bashkë një të gjelone? Pse vuj prej diabetit edhe tensionit e reume se nuk jom mirë me shëndet. Isë gjelone, ti njëherë si shqiptari e po që ke këtu në Amerikë në gjatë viteve të dhejta. Po më tregon kur ke këtu për herë po në Amerikë edhe kush thirrja atje? Herën e parë, kur jëmë shku në Amerikë, ku në 1981, më kaftu Mustafë Simnica prej Prishtines, edhe jëmë shku në Bronzë, edhe kom dhejtë 7 mujë ditë. 7 mujë ditë. Edhe i shqiptarja e parë që ki këtë luatë? Shqiptarja e parë që ka figu kankë Shqipe në Amerikë. Masën dhe dytën herë, më ka thirë Mustafë Demalia prej PS, Vila Luigi në Gjersi, edhe ati kom kënu 7 mujë ditë, edhe jom këthi. Vetëm, dytën e kur jom shku, ma kur ma interesant dhe që kom pa sukses të malë me shqiptarët e Amerikës. Jom që të kam pita tje kur e shku për e të pasë viteve të avrë? Shumë mirë më kam pritë se kom pasë masë në e turnerën e për Chicago, Toronto, në për New York, veç mos me fornë New York, për gjdoj, ja që kishëm ditë pushimit në thishën e për restoranët New York, këtë me shku. E nga shku në Chicago, ku jonë mas shumë të shqiptartë të jetu atje një javë dhe turnej. E nga shku edhe atje shumë mirë nga kam pritë. Njerës të kalën për kankë Shqipe. Së mu ishe, u qoshe me kënu ishe që të kajtë. U dusha me lënë mikrofonin më ungjë, u stabilizu një herë. Masë ndaj mu që edhe me ka mikrofonin e me kënu nga petë. Isë gjelonë e të regonë, sa vjetë ki fillu me këndu? Sa veqore po ka njësë me këndu parej po? Zdi, për herë të parë, kam kështu, ja kom njësë me kënu, asë 14 vjetë, 5 mesi kom pasë, kom kaftu që amë një vogël i njërë. Edhe që aty kem pasë një banketë në shpi, edhe më kaftu me kënu. Kom kënu, shoqe, mori shoqe, edhe mora testin. Masë ndaj veç, mora të lezetin e kangës, edhe ja pivova me kënu. E kështu regullisht, ja kom njësë me kënu, 1968, në hotel rrugova për para thirë, hotel me të hija që ju konë aty. Të është Dugagjini? Dugagjini. Masë ndë e shku pash trek në Gjargovë, 68, edhe mosu ndalja. Masë ndë e lash kongën. Zilane, para se me shku aty me më tregu pëse e kilon kongën, për du me të vetë te i kije dhe kongën për të përbi pash përëndi që së dhe kënun shumë mica kongëtarve. Po. Pregom, që buni atë kongë, ku që ka shkru? Atë kongë ka shkru i njeri baba jem edhe qëtu një këjshim ka ndimu tekstin, pak më ka ndimu në vetë, vetëm o konë që është të punë dashnije, edhe më ka preka ja kongë edhe më ka ndimu këta dytë, edhe e kom ushtru, ajo kongë është qitë 1974-ten. 74-ten, ku marrë pjesë në festivalin Kosovarja këndën në Perizaj me kongë vajsi që në ka bo dynjaja. Edhe i thëmë këtit Radio Prishtinë, se unë masë ndëve beqo kyqa Radio Prishtinë, me në qizime. I thëmë i sakë, thashu në kom një kongë, qëfar kongë e kiti, një dy orë, para se me dalë. Skel. Skel, po. Thashu, po të përbje pa shpredin, e qëfar është e kongë. Hajtë të ushtrëm, është jo nuk utaj me mija gjindë në salë, jo në aty kësë festival. As dy orë nuk kanë shku në e kene ushtru,
edhe jo ndalë. Me kongën po të përbje pa shperendin? Po të përbje pa shperendin, sefte, pa inqizu në radio. Të pare strofe kom kënu, ton të dridhë si me pas strujnë tropi tremes, kurse kom kënu para publikut, adhe me kënu para dy vede, tre vede, me ma ndryshësht. Po ja ka një sekret publiku, në kongu që e dyten, e treten, e sosa kongën, e hina mrenda, ata lipshin halar, lipshin me dal, me kënu qatë kongë. Asën dhe i nesë të që po këqyri 5 shpërblime, vendin e parë zhirit, vendin e parë publikit, edhe do, falj, edhe do shpërblimet gjerave që jam kone knaqme. Bas 2 mujve jam shku e kom inqizu Radio Prishtinë, që të kongën. Është kongë që edhe sot dëgjohet shumë edhe kënohet një kontarve tjerë. 8 minuta e 20 sekonda vazhdon konga. Gjithë ditën e gotë, unë e Radio Prishtinës nuk jam dalë, dhe se e kom i qizu qatë konga. Se e bëpi jo, gitaristi, smojke akordime ra, jo klarinetisti, jo aton, jo këton, gjithë ditën e gotë i qizu veç një konga. Zgjelone, ti ma të ku e kon një për i kontarve ma të kërkume? A i paku hiq në atë vakt, se në atë bakë për markat. Po, unë kërë jam konë, 3.000, 2.000 dolar e ko pasë rogën në Amerikë. Në Amerikë? Në Amerikë. 3.000 dhe 2.000 dolar? Po, plus që e kom pasë bakshishe. Bakshishe, unë jam konë tepër e knaqë. E këtu në Kosovat kam paku hiq? Po, 2.000 marka. Në atë ku? Në atë ku. Marka kone madhe në atë ku? Po, kone madhe, veç unë e s'kom punu në Kosovë. Unë e kom punu shumë Macedoni, Macedoni, po, Macedonia më ka pagu shumë mirë, ato nësë jo mende për Kosovë, veç që jonë kone pagu me shumë mirë. Shumë mirë, a të kështë në dhe fata, ku i ki në Amerike, në Kosovë që më kalëzua dhe ma herë. Zvicere, në Gjermonie, Gjermonie. Gjithë ku jonë të. Dhe Gjermonie, po shatë që ku pas ke knu, të pas ka në lume pare. Në dva, këse përshan një fata, kjo është, në Amerika ku? Në Amerika, në New Jersey. New Jersey, për shumë që për thëmë toka ko ka full me pare. Pas kam pëjtë mi shqiptarët atje. Po. Në atë vakt. Në atë vakt. Se dhe në kongë të lepë që mas shumë të me knu në atë ku? O ko një person një kujtimi prej Macedonisë, e hike e theke mi aknu kongën fustanin me pika. Fustanin me pika. Edhe merke kamarieri tabakën për para. Krejt 1.000 dolar të syme, ka 1 dolar, edhe me i gjyke pikry. Ty në atbak. Në atbak. Në atbak, edhe... Në atbak, edhe... Në atbak, edhe... Vesh një person një kong, edhe ndikoj ke qatë kong edhe delke. Edhe shkaj ke. Po që, se cili shqiptar që t'ke pare, po, beqi, si aj, kur njën, këtu e në muzikantat, t'u i nxje paret, në pajran, me fshizi fshishim, e mshashim kapen, edhe me fshizi fshishim dolar. I mbleshit paret. Po, i mbleshit paret një gjë. Dhe nga duke thot, pas kjo jetu në atë vakt, si mbretnesh. E, kom jetu si mbretnesh, edhe se kom ditë vlerën pares. Se ki ditë vlerën? Ja, se kom ditë, a dim se kom ditë, se kur më thëshin, më ledhë pares, se vjen pleqnia, unë jëmë kodë gjatë re, shumë re, hajtë mërë që kam bimë për pleqnijim, s'kom mendu, kom jepë sa kom ujtë. Kaj njëzë vë ka kom pa njërë. Që ka pas nevoj. Që ka pas nevoj. A se kom vesë sa të vynë, ja kom jep. E sot jo vetë nevojtare dikush me mdi mu. Se jetoj me një penzije, jetoj. E mu së mdel, 100 euro mu së mdel, as për një avdit barna me bli. Në zgjelonë ti e haru për krejt institucionet komunale, qeveritare. Njëherë. Dhe më thonë, gjdo institucion të ka haru? Më kanë haru të gjithë. Përveç Ramadan Krasniqit, edhe Nadi, Ramadan Krasniqi më ka ndihmu reshta si 3 vjetë për gjdo mund më ka ndihmu Ramadani. Dani. Po, Allah e shpërbleft. Edhe Nadi Matoshi, njëre oshtarë e më ka ndihmu. Që tërkosh për këngëtarve, ja. Për thonë për kolegëve tu, ja. Për pos Danit edhe Nadit, sonë halo ku është me të vizitu. Ja, hiq, as pak. E se për këtë komunës, një herë pra një 3 vjetë mi ka nda 100 euro shëndesia moja. Vesh 100 euro? Vesh 100 euro, para 2 vjetë dhe 1 vjetë dhe s'kla, një herë moja. Filonë të regom, është ka ki nevoj masë shumë të ti sot? Unë e kom nevoj sot për pike e parë është barnat, insulinat,
besa dhe ushqimin, se unë jam gjashka nuk udoj me hongër. Me diabet jam, ushqimi shtrejt, jo besa veshje, jo ato në të veç, shumë kom nevoj. Shumë kom nevoj, kush mundet me mdimu, falim derit, kush mundet, falim derit. Nuk është i detirum kur kush, veç me dëshirë. Normal është. Ajo është, normal. Të gjelone. Tha që asë një pikon këtorve, sot nuk bëjmë në vizitu, posë këtë në dëve që përmane, Danin edhe Nodin. A i shdo është më në vizitu, sot e këtë në kompletu halo. Qëre, me rrugë të ndrejt, se cili kanë këtar, duhet me këqyrë kolegin e vetë. Nuk kom pyetje shumë ma sa që është tek, po më arë me të pyetë si je, që pëje një kafe përëm. Me të respektu, se ti mu po më jepë një partis për më bënë qira këti mu. Me atë pare, po më respektan, se din për shumë që fajetese jëmë të jetu me 100 euro për 10, hadë jetë të dikush me 100 euro për 10, sot. Nuk di që me të më që jam nevojtare shumë. Ti jetë në lojën ka peshnicë, në pejë. Me ka një jetë në zilone? Me motrën e me qikën e motrën, së në e shpi nuk kam motra për më banë. Në të shpitohën e skidë, më thonë i jarë me jetu të motra. Po, të motra jetë që sa pise që më smu që 20 vjetur në të motrave, motra jetë që të që. Që sa le muzikën të zhjënë? Që një 25 vjetë 30 ka, se di bërë saksisht, po qaqë 30 vjetë du të me pasë. Pse le muzikën të zhjënë? Pse u smu va fitova diabetin edhe spata mo gjithajnë takatë me kënu, i lashka nga se kënga së më lemu, po unë e lash këngën. Se nesër më konë me dalë me kënu, më kësha kënë kështë në vejtare. Kësha pitu dinarën të temë. Më thash një farkohë, unë e kom pa dikondin me unë gjënë kry që ka kibre, pe në gjoftë, unë e dorën qanë. Qanta jeme s'ka pas nevoj për kur gjo. Një pa që cigare dhe këtë me para o konë mbushme. Qanta jute. Qanta jeme. Së me ndoj kush në kretë Kosovë, pika në këtore që ka pas ma te për para se une. Edhe këndë kom pa, a kom pa thmi, a kom pa rëm, a kom pa plak, a pleq me kujtë të poshte, unë jom kon qaj njerë që e kom shti dorë në gjep, edhe ja kom dorë, e sot jom bo vetë nevejtare. A përshë që shpa vjenë deber dynjeja. Qa me bo? Zelone, tregom, cila kja arsye, du më thonë, shkopo i smundjes, e le muzikën. Po. Tregom, në atë kohë besoj që shkom dëgju edhe ne, është që ki qenë shumë me nëzome me koncerte. Shumë kom pasë. Me të shpisat, bëjke mu pohis. Njëherën mujt, njëherën dy mujt, me nëzi pritësha një ditë pushimi me ardhë, mu tesh me familje. Jëm kone e fshime prej gjithë shkavit, asë jëm kone e shëqni, asë familje, asë kur ku heqë, veç me nëzi pritësha me ardhë me flejt një natë me familjen të me e me shku me punu. Qasë shumë dhe më thonë e kone nëzome? E nëzome jëm kone shumë. Pasë ndajnë për koncerte, jo në për dasma, kom pas dasma të mlaja në Macedoni, se këtu jove që në Macedoni dasma të mlaja o pagushin mirë. Dasma, pasë ndaj pi Macedonis, kur jom këtu jom shku në Zvicër. 92-te, në 93-te, nuk di, saksimit që me të rejt, jom shku në Zvicër edhe aty 7 mujë ditë. 7 mujë ditë? Edhe aty 7 mujë ditë, jo në Gjermoni, 2 mujtjet me Radio Prishtine një rakon turnej me këtë ndjerën shëqërijes për heun. Edhe o konë një kanktar, po ajo dek. Ja ku më mërë emrin, si që shka pas emrin, veç muslimano konë do këtë. Sho dekaj, e di që jën dek, edhe kjo ka vdek tash për parë një vjetit. Sot kam një vjetit, za parë që sot s'mund është me këtë. Unë shpesh herë kur ndigoj këngë në televizor, motra ka me rakë në këngë e shënë në zonin, unë në mundjë në ekaj. Se më kam vetë aj lezet 40 kusur vjetë me mikrofon dorë jëmë konë, e mbetë me rakë, e kom qefë mi di këngëtar të vjetër, e këngë të mirat, bukra, qytetare, e rënoj me qëto këngë. Unë edhe shpesh herë ka një herë me qëtë zotë shtirme, unë e përcjeli këngëtarin që kënë televizor. Kom e rakë, më kam betë dashni, që të e kom pasë njetë dashni. Se jëmë le
që thot baba jem i ndjerë e vogës smi e konë, u afrëshet të televizor e rëshëshë plaka, kur kënë ishin në kongë televizor. Unë zare leme, jo më lepër që të profesion. Nostalgji shumë paske parat kohë. Edhe të madhe bërëm. Të madhe. Të zgjelonë në atë, falenderojmë shumë aspore që në pritemi. Falim dhe të dhe juve, pata knasi edhe unë mu me pas me juve një intervju.